është kthyer sërish në qendër të debatit Inspektoriati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurisë së Politikanëve. Pas disa shkrimeve në gazetën e Partisë Socialiste Zëri Popullit mbi pasurinë e ish kryeministrit Meta dhe disa politikanëve të tjerë, kryeinspektoria Fatmira Laska ka dalë në një konferencë për shtyp, ku ka paraqitur disa parregullsi në deklaratën e pasurisë së deputetes Monika Kryemadhi. Këto elementë janë deklaruar së bashku me disa pasaktësi të deklaratës së ministrit Klosi, i sekretarit të Ministrisë së Arsimit dhe një ish deputeti. Në formularin e pasurisë së paluqshëm subjekte Monika Hoxha deklaron se është pronare 100% e 1200 metër katror ar, nga të cilat 200 metër katror trual dhe 50 metër katror banes. Kur në fakt me dokumente justifikuese provohet se ai zotron vetëm një të dytën e shtëpisë një katshe me sipërfaqen 115 metër katror, të ndërtuar brenda të njëjtit trull të lartë përmendur, kjo dhurat nga i vëllai i saj Drini Kryemalli. Rezultoi edhe një fakt tjetër se banesa pronare të cilës është zonja Kryemalli nuk përbëhet më nga një katë, por nga dy katë plus dhe papafingo të cilat nuk janë deklaruar nga ajo. Në deklaratën e dorëzuar nga zonja Kryemalli nuk është deklaruar dhe një autovetur tip Golf e dhuruar e cila na konfirmohet nga Drejtoria e Shërbimit Transportit Rrugor. Pas konferencës së zonjës Laska ka reaguar deputetja Kryemadhi, duke saktësuar se në deklarimet e pasurisë ka shënuar gjithçka që disponon. Në lidhje me mjetin tip Golf, Kryemadhi ka shpjeguar se në momentin e dorëzimit të deklaratës, makina në fjalë nuk ishte më pronë e saj, pasi është shitur për 700.000 lekë. Përpjekjet mirane të këtyre institucioneve të komanduara nga pushteti nuk më shqetësojnë as pak, pasi pavarësisht përpjekjeve të tyre nuk mund të zhvendosin dot vëmendjen nga pallatet e tyre të palishme apo nga makinat të dhuruar prej qindra mijëra dollarësh për shefat e tyre që kanë sot. Me këtë rast, më lejoni të shpreh gatishmërinë time për të bashkëpunuar me të gjitha organet ligjore dhe mediat për të sqaruar të gjitha këto probleme të cilat janë paraqitur sot. Qeveritarët e sotëm apo gazeta e partisë në pushtet bëjnë deklarime të tilla dhe mbas 3 muaj të tilla presione të tilla publike që mund t'i ketë bërë, sa i ka ardhur urdhri nga lart për ta bërë një deklaratë të tillë sot, që me të vërtetë është çështje që i përket zonjës që e ka bërë në fjalë.